Me siguri e keni pa fushatën e Partisë Demokratike. Vetëm baltë, shamja e gënjeshtra. Sali Berisha e ka kuptuar që do të humbë. Ndaj hedh baltë. Por balta nuk mund të jetë plani për të ardhmen e Shqipërisë. Balta nuk sjell as punësim, mirëqënie, shëndetësi, arsim më të mirë. Njerëz dëshpërum, bën gjëra dëshpërume. Ndaj, në 23 qershor, voto për një rilindje shqiptare, voto për Shqipërinë, voto Partinë Socialiste.